Përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Ja ku i takohemi edhe këtë të diel në klasifikimin zyrtar të kanaleve të Top Media dhe Top Play. Si çdo javë tani më e dini që kemi ndryshime në klasifikim, ka këngë që hyn, por ka edhe disa këngë që dalin. Është java e 33 kjo, Mishel, dhe nuk e di se si kanë kaluar kaq shpejt ditët, por normalisht kur ka muzikë të mirë argëtohemi dhe nuk e kuptojmë se si kalon koha. Ne do të zbulojmë se ku pozicionojnë artistët këtë javë, por përpara se ta bëjmë këtë gjë, duam të rikujtojmë faqen tonë zyrtare topawards.top-vision.tv, ku duhet hyni dhe të merrni vesh historiat më të fundit nga këngëtarët tuaj të preferuar, por edhe ti votoni ata në kategori të ndryshme. Në vërtetë unë kam bërë disa votime të mia, por do t'ju zbuloj pas pak se cilat janë ato, por 33 javë, duhet thënë që kemi bërë një rrugë të gjatë, sa mua më duket sikur Top Lista ka filluar vetëm 2 ose 3 javë më parë, ndërkohë që 33 javë ka patur hyrje dhe dalje kënga më të ndryshme. Në fakt, për sot kemi 2 hyrje të reja për këtë javë, në sakt, bëhet fjalë për Mateos Frok me Cabo Like dhe ndërkohë edhe Ardi Çuni dhe Vesa Smolica janë ana. Këngë shumë interesante, i ndikim bashkë cilat janë rikthehemi sërish. Nuk më mjaftoj në ato në telefon dhe pse s'po shkum ti mo e di kem bet pa bateri. Në Top List, por ka edhe dy këngë që e kanë lënë Top Listën fatkeqësisht këtë javë. Një prej tyre është Butrin Timeri dhe bashkëpunimi i tij me Lady Freira për këngën Delicious dhe Lumi Bim me këngën Aha Aha. I hedhim muzikën. I want you with me, baby, please be my missus. I still remember, boy, the taste of your lips is. And in my dreams, I dream of your super kisses. They're so delicious, I am your missus. I want you with me, baby, please be my missus. I still remember, girl, the taste of your lips is. Lisa më duket se janë fatësiellës, në fakt se sapo kisha votuar për Lumi Bi dhe këngën e tij Aha Aha, nuk do të votoj më asnjë këngë në The Top List sepse për ndryshe do dalin të gjitha nga lista. Por në vend të 20 në fakt, është bashkëpunimi për cilin sapo folëm që ka hyrë në The Top List. Bëhet fjalë për Ardit Çunin dhe Vesa Smolicën me këngën e tyre më të re, bashkëpunim vërtet interesant. Ne duhet të thënë që kur i patëm të ftuar në Select të premten, na zbuluan detaje nga klipi i tyre vërtet interesant. Jena na duket se do të jetë një këngë që do dëgohet shumë këtë verë, sjellim në vendin e 20 Ardit Çunin dhe Vesa Smolica Jena na. Yanana, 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 un ti e dhe jo bari. Yanana, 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 ani se po ta fali. Yanana, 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 s'po du njeri të mnali. Yanana, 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 yanana. Push it, push it, push your hand up. Dip, push it, push your hand up. Push it, push it, push your hand up. Dip, push it. Ja da lart kamaj. Amen boss, amen boss. Ajo, zemën sëmë të manali. Sëmë të manali. Ajo, keq i bok t'i djali. Jam më nume të zisu, baby, që di e s'po moj. Okej, okej, unë jam gati këtë herë, osin se lom me mbi. Jenana, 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 unë ti e dhe jo bari. Jenana, jenana, yanana, ani se po ta fali. Yanana, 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 s'po du njeri të mnali. Yanana, yanana, yanana. Push it, push it, push your hand up. Dip, push it, push your hand up. Push it, push it, push your hand up. Dip, push it. Oh, nah, hush, push it, push it, push it, push your hand up. Dip, push it, push your hand up. Push it, push it, push your hand up. Dip, push it. Oh, nah, hush. Kiss me, kiss me, baby. Most nal, you most nal. Let me touch your body. Si
ti nuk ka asnjë. Ajo, zemrën sonë të manali. Ajo, keq i bok ti djali. Jam mundu me thezi su, baby, që di es po moj. Okej, okej, unë jam gati këtë herë, asin se lom me mi. Jenana, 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 unë ti e dhe jo bari. Jenana, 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 hani se po ta fali. Jenana, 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 s'po du njeri të mnali. Jenana, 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 jenana. Push it, push it, push it high up. Push it, push it high up. Push it, push it, push it high up. Push it, push it, push it. Push it, push it, push it high up. Push it, push it high up. Push it, push it, push it high up. Push it, push it, push it. Jenana, jenana, jenana. Në vendin e 19 të top list për këtë javë pozicionohet Young Zerka me këngën Until Love. Kënga është mbitur me një pozicion nga java e kaluar dhe është 5 javë pjesë klasifikimit të top list. Një këngë vërtet interesante nga Young Zerka, më pëlqen fakti që ai ka sjellur këto ritme kubane, këto ritme reggae, një stil vërtet i veçantë nga Young Zerka dhe duhet të thënë që është një nga artistët më original aktualisht në Shqipëri. Në fakt ai ka publikuar këngën e tij të radhës pak ditë më parë në bashkëpunim me DJ Flow, presim të shikojmë se si do të trenditet në top list, por tani shkojmë në vendin e 19, Young Zerka Love. Take no time to know ya. From your smile me know ya. Me I know what ya do. You turning me blue. It breaks me in two. Me pray to God for you. Don't make me cry, oh no. You killing me slow. Don't let me die, oh. All the love me I give, all the things we achieve, and what we believe. Well then I know, and I know, and I know, well our love will be there. Well then I know, and I know, and I know, well our love will be there. Well then, spreading the word, me love, love will take it over, singing yeah, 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 yeah. Spreading the word, me love, love will take it over, singing yeah. Life, just do it better and light it brighter. Well, then I know, and I know, and I know. Well, our love will be there. Well, then I know, and I know, and I know. Well, our love will be there. Well, then spreading the word, me lover, love will take it over, singing yeah. Në
Në vënd 18 në fakt është Gen X me klipin e saj Memories, duket se këngëtarja ka arritur të mbijetoj top listës edhe për këtë javë, ajo në fakt ka zbritur me 7 pozicione nga java e kaluar, ndërkohë që është java e 6 që ndodhet në të top listë. Të gjithë fansat e Gen X mund të hyjnë në faqen tonë Top Awards pikëtovës.tv dhe ta votojnë ata. Ajo besoj se ka arritur të mbijetojë në top listë për shkak se nuk është shumë komerciale dhe ka sjellë një klip vërtet shumë interesant që do të mbahet më gjatë kampanjës. Ka publikuar edhe disa foto në Instagram këto kohë të fundit që janë vërtet vërtet interesante. Është nga një tjetër botë. Ai do sjellim në vendin e 18 Gen X Memories. Top list, kemi një tjetër hyrje të re, bëhet fjalë për Mateus Trokun dhe këngën e tim Ka Boj Like. Duket se kënga është pëlqyer direkt nga fansat, pasi është e këndshme dhe vërtet shumë interesante ai publikim. Një ISO çupegu shqiptar do të thoja unë. Delicia. Ka bëjë fakti që është punuar tek 3 Dots kam përshtypjen. 3 Dots atë bëj këto këngë interesante këtu Ka Boj Like, Mamica, gjëra të këtij tipi, nuk e di, më pëlqen shumë. Do të vi tani Mateus Froku me këngën e tim Ka Boj Like në vend 17. Ka Boj Like, po me ndoj t'i shkruj sot, nuk e di nëse ja vlen. Pak më von, një zemër unë jam njësa, po tre pika po mi kthen. Se dhja do me fol, se dhja do me dal, se di qa do me fol. Nuk më
qenë disa foto ne kishte një jet Gabimisht Një dopjo like ja nisa Ajo ishte shoqja vet Se dija do me fol Se dija do me dal Se di qa do me ton Nuk ma mjaftoj na to Në telefon Dhe pse s'po shkum ti mo e di Kem bet pa bateri Në vend të 16 në The Top List, ndodhet Ylli Limani me këngën e tij Pritëm se po vi, ashtu si dhe Jenny, kësaj ka rënë me 7 pozicione nga java e kaluar, rënje vërtet të mëdha këto duhet thënë, por është java e katërt që ndodhet në The Top List. Ylli po sill materiale muzikore që pëlqen më një herë nga fansat dhe te kjo këngë që ka publikuar duket se ka eksperimentuar pak me rrymën muzikore që jemi mësuar që ai të publikojë her pas here. Cilën në vendin e 16 Ylli Limani Pritëm se po vi. Se dola Kur kisha mujt Më të postin krahtash Kisha shok të emi Surrounded by clouds of weed Njerës të kësy e të pi Në muzik që sën e mi Tir nuk je këto nga atë Më ma e këmërzin Qashtu qysh dhe në veshte Qashtu qysh dhe në veshte Qka jënë të lyp këto Ku di un Me t'prek veç qysh di un Ti nuk e ki din t'i shek kom t'ko Me t'pas gat me kësi me mu Me mu Me mu Isha shok të mi Surrounded by clouds of weed Njerës t'u kësi e t'u pi Me muzik që sën e ni Ti nuk e këto Nga atë më ma e këmëzin Qa shtë qysh dhe me shti Qysh dhe me shtesh Ka jënë të lyp këto Pa ty Qa jënë të lyp këto Pritëm, pritëm, se poli
Në vendin e 15 të top list pozicionohet Gashi me këngën e tij Rose Gold, kënga ka rënë me 5 pozicione nga java e kaluar dhe është treja pjesë klasifikimit të top list. Artistët kosovarë në fakt kanë një vend të veçantë në top list sepse ato shkruhen për originalitetin e tyre dhe për faktin që sillen prodhime muzikore vërtet interesante. Gashi është një prej tyre, Rose Gold është vërtet një klip interesant dhe një beat që të mbetet në vesh. Shkojmë tani me Gashin, Rose Gold këtu në top list. Vendi 14 në fakt që është rezervuar një nga bashkëpunimeve më interesante që ka patur kohët e fundit Estrada shqiptare. Estrada më pëlqen shumë kjo shprehje. Sa tarditi e kanë Estrada. Ta kanë gjetur. Bëhet fjalë në fakt për një bashkëpunim vërtet interesant i cili vjen nga MC Kresha, Lyrical Sound dhe Kip Man, Thiri Krejt Shoqet, kënga e cila është rritur 4 pozicione nga java e kaluar fatmirësisht dhe është java e 4 që ndodhet në the top list. MC Kresha dhe Lyrical Sound na kanë surprizuar këtë vit me publikimin e albumit të tyre dhe duket se çdo këngë që ata po publikojnë kthehet më një herë në hit dhe është e suksesshme. Madje në profilin e tyre në Instagram shohim vetëm koncerte, data koncertesh, pasi janë shumë të angazhuar këtë vit. Ah, siç kanë ato parat shumë. Vërtet. I sjellim në vendin e 14 MC Kresha, Lyrical Sound dhe Kip Man, Thiri Krejt Shoqet. Ka dole mos u prek check in, hello everybody. Ajo vjen festim, kapët mu për ju marrë më knashe pari, si më kuni pari. Roga logari, plot gjepat bari. You know me love it when I switch up like this and I pull up like that and my hook be the shit. Libri kjall man case dismiss, yes Kristen dhe si specialist bro. Yep, hon ne bojna perfect, sa DJ që në deck ma, shumë se qdo track ma. Yep, nah, jo me sanet vjeta, po me sanet smuta, rewind selecta. Roll that shit, rewind selecta. Like that shit, rewind selecta.
Bump that shit, we want selector. Pass it up, pass it up. Kame nuzi bizhoj vja es na kongs bojn poet e shtu bi osje. Fyrri ke shoqe, fyrri ke shoqe. Kom shumë kus mund mi thim ton se shtu me min ton dhe shtu ju pëti losje. Fyrri ke shoqe, fyrri ke shoqe. Ça vaut ce tube comme une huit que t'aimes. Claquer les fesses, non, c'est pas dans le thème. C'est pas de ma faute si ta meuf elle l'aime. Tu vas nous compter les billets sans même se déshabiller. On a scié la mélodie à coups de phrases. Et beaucoup a été classé au top de chaque phase. Et puis y'a un deal de piment qui t'a fracassé. Sortez les briquets, j'ai la matière première. Chose élémentaire, on va mettre bien la masse et les petites panthères. Ailleurs, pour lui contact, j'ai de quoi faire. Frapper l'instrumental pour la satisfaire. Frappe, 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 frappe. Frappe l'instrumental pour la satisfaire. Frappe l'instrumental pour la satisfaire. Frappe, frappe, frappe. Kame nuk si bizhoj vja es na kongs bojn poet dhe shtu bi osje. Fyrri ke shoqet, fyrri ke shoqet. Kom shok pës mojn mi thirë ton se shtu me min ton dhe shtu ju pëti losje. Fyrri ke shoqet, fyrri ke shoqet. Jena shumë high, jeni shumë low, choke it. Mini fat flow, flash loaded. Unë jëm rap sodin, rap sodit. Ngoti ha virit, money ha gerit. Smegin me veti, ja komik gjagirit. Veshur mas freshe dhe vesh kesh vjeli. Reperi ma i sert të pishit një në vesh njeri. Pof, pof, pes njejt si post kjeri. Ju ngelli ju lon klos pes njeri. Dil në dros sez mësoj mes njeri. Gjetin money fast, mos qenj njeri. Bad bitches on me, bad bitches on me. Tu ti të rum të tu bën telefoni. Lupin mu taku së në mëgjoni, eh? Jëm të flutë të rusë, shqiponi, e në maut. A më këthena prap, të gju Benjamin në klap. Jëm kanina si arab, zemër hatë rejna pak. Më se qërsa fina na, do këtë avëllina shank. Se na jena tipa të zjarë. I get money, money I get it. I do it big, ain't no did it. Pay per beauty, pare të arsidit. Perfect view, po mja shumë vivit. Kemi për shumë pak minuta publicitet, por do të rikthehemi për të zbuluar se ku pozicionohen artistët e tjerë në The Top List.